Teatri Aleksandër Mojsiu në Durrës ka mundur të vërë në skenë një tjetër shfaqje për publikun, Hamani i Grave, komedia nga Nel Dun, me regji nga Kiço Londo dhe përkthyer nga Artur Lena, shfaqet që prej datës 2 shkurt për publikun dursak. Në rolet janë Albana Kocaj, Esla Pyshyli, Adriana Tolka, Linda Jarani, Ola Harizaj, Diana Nelaj, Ajola Naska dhe Elios Shuli, 7 gratë traumatizuara nga jeta e tyre e përditshme, takohen në një haman për të çliruar nga dhimbjet fizike e shpirtërore, ndërsa papritur vje lajmi që ky vend relaksi, hamani, ku gjejnë shpëtimin e shpirtit të tyre, duhet të prishet dhe të shndrohet në një bibliotekë. Hamani i Grave, ton publikun dursak edhe ditën e sotme që të ndiqtet.